Ball për ball, Shkodra nga Irakut, sonte është Fatmir Sheholli, analist politik dhe njërë është këshiltar i kryetarit të komunës Graçanicës, Vladeta Akostiç. Përshëndetje, Shkodra, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Nailja dhe juve. Me siguri që me zotin Sheholli do të flisni për përçarjet në listën serbe, por edhe shumë gjëra tjera. Po, në fakt, sonte zotin Sheholli e kemi ftuar si analist për marrëdhënien ndëretnike, për të komentuar se çfarë efekti do të ketë shkarkimi i zotit Jablanović sot nga ana e qeverisë së Serbisë. Zoti Sheholli, faleminderit që keni ardhur sonte. Faleminderit juve për ftesën. E dëgjova edhe një kronik pak më përpara se zoti Jablanović është shkarkuar nga ana e qeverisë serbe. Pak më shtu pak një deklarim, çfarë nën kupton kjo? Po paralajmimet kanë qenë edhe prej vet krerëve institucional të qeverisë së Republikës së Kosovës, siç është zoti Branimir Stojanović, që edhe ministra Tyubomir Marić dhe Dalibor Jeftić, por edhe të gjithë kryetarëve të komunave me shumicë serbe, nënt prej tyre përveç babait të tij në Leposavić dhe të gjithë përfaqësuesve serb të tjerë të cilët kryejnë ende disa funksione paralele të Serbisë në Kosovë. Kjo sodit ka qenë ajo që u definua si shkarkim i Aleksandar Jablanovićit si kryetari i listës serbska. Pse erdhi drejt kjo? Tash, këtu ka qenë lufte e brendshme në qeveritë Serbisë mes Aleksandar Vučićit, kryeministit Serbisë, dhe Aleksandar Vulin. Për arsye se për opinionin tonë, besoj që shumica din, por duhet tari për sërisëm edhe njëherë, zoti Jablanović është pjesë e partisë të Aleksandar Vulinit. Dhe disa deputet në parlamentin e Kosovës janë pjesë të asaj lëvizje socialiste, kështu si quhet në Serbi, por ka ndodhë ajo që është pritur ndoshta dhe më herët, që zoti Branimir Stojanović, Vladeta Kostić, kryetari komunës Graçanicës, kryesisht ta dy njerëz kanë marrë iniciativë që zoti Jablanović nuk është duke i përfaqësu në formë dinitoze, jo vetëm interesat që kanë të bëjnë me partinë e tyre, por edhe janë shprehje të tij të cilat po pjellin mlef të jashtëzakonshëm në marrëdhëniet shqiptaro-serbe. Dhe duke pasur këtë qasje dhe duke bashkëbiseduar natyrisht edhe me krerët e qeverisë tonë, por edhe me personalitetet të shquara politike në Serbi, kanë ardhur në një konkludim që ky njeri nuk mund ta përfaqësoj më interesin e listës serbske. Tash çka mund të ndodhë? Ne jemi tash në një fazë kur unë besoj shumë shpejt do t'i kemi organet e zgjedhura të listës serbska, por do t'a përmendëm vetëm në KÇZ, në Komisionin Qendror Zgjedhor të Kosovës, ne kemi dy subjekte politike me këtë, të them, nocionin serbska. E kemi iniciativën qytetare serbska dhe listën serbska. Kryetari iniciativës qytetare serbska, cila ka marrë pjesë në zgjedhjet lokale në vitin 2013, është zoti Vladeta Kostić, që është kryetari aktual i Graçanicës. Kurse më vonë në zgjedhjet parlamentare, nuk ka asnjë raport se si është zgjedh Jablanović kryetari i listës serbska. Ajo është vendosur në 1 minutë kush është përfaqësuesi jonë, se është dashur që KÇZ të shkruhet një emër dhe kështu ka ndodhur. Tash do të ndodhin çështje tjera. Dhe çështje tjera në aspekt organizativ. Pritet shumë shpejt formimi partisë, domethënë cila do të ndodhë me këta që janë ministra, zëvendës kryeministri. Këta që shkarkojnë Jablanovićin. Po, dhe nën kryetarët e komunave. Domethënë është një përfaqësim shumë më i madh se atë që kemi pa dje në konferencë për shtyp të zotit Jablanović me disa deputet, të cilët sonte kanë veç kanë alarmuar që ne nuk jemi me te, por na ka tradhtuar e tjera. E keni fjalën për deputetat që ishin dje prezident me të në konferencë? Po, përveç që për mua është janë tërhequr, thoni? Për mua është befasi e madhe kur e kam pa në atë klub zotin Petrović dhe zotin Rashić. Për tjerë nuk e kam befasi, por për këta dy është befasi shumë e madhe. A do ta mbështesin në ende? Çfarë besoni ju? Po dëgjoni tash, unë besoj që zoti Rashić ka bënë tradhti të vogël. Ai ka qenë njeri i cili i ka mbështet institucionet e Republikës Kosovës. Bile nëse i shofëm disa raportet qeveritare, ai ka qenë njeri i cili me të vërtet ka lobu edhe për ushtrit Kosovës. Dhe tash këtu, ky lloj
reorganizimi i tij, po edhe Petrovicit, kuptohemi se ai ka qenë pjesë e qeverisë, ka qenë zëvendës kryeministër, ka qenë... Se kanë kaluar, pra, me qenë se edhe zoti Stojanovic që përmeni edhe keqëpërdorimet. Zoti Stojanovic që përmeni keqëpërdorimet e zotit Jablanovic. Atë Jablanovic. Po, tash do të ndalim edhe të kjo pikë. Po, unë nuk besoj që zoti Petrovic dhe zoti Rashic kanë kaluar në atë klub me një njeri cili nuk ka lidhje me politikë dhe fyën nonat gjakovare, fyën shqiptarët, kurse Rashic dhe Petrovic i njofëm gjithë ne këtu, nuk kam pas kur një jetë fyrje tila nda shqiptare për kundra zin, i na mundu që edhe na ti integrojmë, po edhe ata ti integrohen, dhe sot të bohën bashkë me ta, këtu egziston një pikpyetje madhe. Ajo pikpyetje madhe është... Mund kënë do një përgjigje jo? Po, qka këta njerëz kanë përfatësue para që 7 vite dhe qka polli që i pa me Jablanovicin? Dhe mona, ka ndo një loj e cila më shifet më kësaj. Mund tjenë, se ne kemi pasu këtyre ditve, në media shqiptare, në media të Kosovës, por edhe në media Serbisë, për zotin Petrovic, kemi pa një shkem shumë të rëndë, që ka qenë i përgjuhëm prej Ministrisë Punëve të Mbrëmshme të Republikës Kosovës, për disa çështje atje që thuhet që ka kërcnue, ka shantazhue, ka bërë gjëra. Dhe nuk duhet me hy ma shumë këto çështje, se me siguri Prokuria e Shtetit të Kosovës duhet ta kryjë këtë punë, nëse kështu, unë besoj kështu, se është përgjuhë 60 ditë ai njeri. Dhe pastaj ka edhe disa gjëra tjera për të cilat flitëm për te. Për keqpërdorime të ndryshme, të cilat në ministrinë ku e ka drejtuar ai, po edhe këtu se shumë shërë... Pra, do një thëni që është një lë shantazhi këj? Tash, kjo çështje duhet Prokuria Shtetit të ndërmerë. Nëse Prokurisë Shtetit i nevojitën dhona prej gazetarëve hulumtuës, unë jam një prej tyre që punoj në gazetari hulumtuese në Kosovë, unë jam i gatshëm që Prokurisë Shtetit t'ja dhot gjitha dhona cilat i posedoj unë si hulumtuës. Dhe natyrisht që duhet bashkëpunoj me agjensionin antikorupcion. Qëfar dhona keni për zotin Petrovic këtë rast dhe zotin Rashic? Po, jo, unë kam dhona shumë të kjarta për zotin Jablanovic e para, që ai njeri i ka keqëpërdor mjetet e partisë përkatësisht Listës Srpska. Unë vetëm tash të tregoj, një deputet në kuvendin e Kosovës, gjatë një viti, përveç ordrëve personale, paguhet rreth 30.000 euro. Dhe ato 30.000 euro merren në 4 rata. Po. Ndohen 4 rata. Lista Srpska është hyrë në parlament mbas 8 qershore, kur firmoi zgjedhjet. Dhe ne e pam në media. Kjo është, unë duhet që Prokurisë Shtetit të thëmë që ta merat raport në media, është shumë interesant. Që i bje? Në të cilën theksohet që kjo njeri, nuk për një shumë, diku ofër 300.000 euro, 150.000 euro nuk ka fare mbules për ato mjetë. Dhe tash, kur këtu ja botoj edhe në Serbia, për arsye se i plasun lajmet edhe në Serbi, unë dërmorën masan nga qeveria Serbisë që kjo njeri të shkarkohet. E këte e tha zoti Stojanovic në këte. Pra, për kështë përdorim të fondeve, mjetëve të deputetve. Dëgjë, unë e kam edhe disa fjallë këtu që për te flitet, nuk kam dëshmi, por flitet, që bashkëshortës vetë dhe ministrit i cili na hykë këtu me te shatë zeza, me dofar shanjash, zoti Vullin, sa ka qenë drejtori i zyres për Kosovën, qeveritë të Serbisë, që ja u ka ble nga një automjetë. Jënë këto mi kanë thonë njerëzit që jënë sërbë të Graçanicës, jënë një po disa për i tyre, dhe këto gjonat do të di ma jënë kështu apo nuk jënë kështu. Por vetë shkarkimi i tin nga qeveria Serbisë dhe thonja zanës kërë ministrit, Branimir Stojanovic, që po shkarkohet për shkak të keqë përdorimeve, unë besoj që është mjaftueshme se zoti Stojanovic është zanës kërë ministrit i qeverisë Kosovës, dhe unë besoj që a i ka dhona shumë cakta. Të zoti Petrovic, për zotin Petrovic thash ekziston një dokument që është dalë këto ditë. Nuk është e rastësishme. Ai ka qenë i përgjuhëm vitin 2012 sipas atij dokumentacioni dhe tash nëse s'ka dalë në vitin 2012, po dalë në vitin 2015, vetëm 2-3 ditë para se të ndodhin këto gjëra, është edhe për mua pak pikpyetje e madhe. Sigurisht ne do t'i kontaktojmë që të marrim edhe një mendim tyre me qenë se ju përmendet emrat e zotit. Po në mënyrë absolute se këto kanë qenë. Thonë që s'i kanë dalë media. Unë këto çështje e kam lexuar në mediat tona shqiptare. Bile, shumë herë edhe te ju e kam dëgjuar zotin Rashic në emisione te ju janë gjuhën shqipe duke folur këtu dhe duke e kritikuar në mënyrë më të ashpër të mundshme Jablanovicin dhe Listën Srpska. Bile ka thonë që kanë vjedhur vota në veri, kanë bërë kështu dhe kjo na bën neve
me dyshu tash ku e gjet Rashiqi këtë elementin me Jablanovicin bashk. Në këtë situatë, duke parë që janë pronçar deputatët e listës serbe, çfarë mund të profitojë Kosova ose çfarë mund të hub parlamenti i Kosovës? Unë dëshiroj që këta them një çështje të qartë. Branimir Stojanović, Vladeta Takostić dhe nën kryetarët të tjerë që janë të në komunave me shumicë serbe, janë të vetmit serb që munden ta implementojnë marrëveshjet që arritën në Bruksel. Çdo sjellje tjetër me Jablanovićin, me Petrovićin e Rashiqin, nuk do të ketë mundësi që marrëveshjet të cilat arrihen të realizohen. Pse? Sepse Branimir Stojanović, Vladeta Takostić dhe krejt të tjerët i kanë dikun afër shumë më shumë vota në popull se sa që i kanë këta të tjerët. Dhe unë po ju them domthonë që informacionet e fundit para se të hyjë në studio këtu janë që disa deputet që dje kanë qenë atje me këtë Jablanovićin, veç i kanë rrë pishmoni kështu. Cilin nga ta? Dhe jo këta dy për cilin po flasëm, janë dy femna, edhe një mashkull tjetër që është deputet, nuk më kujtohet emri i tij tash, po mos të paraqitojnë këtë çështje, por duhet ta kuptojmë edhe një çështje tjetër. Unë kam bën një hulumtim paradokohësh. I kam marrë dhonat nga KÇZ-ja. Dhe kam pa që nëntë kryetarët e komunave që janë zgjedhur me votë popullit dhe deputetët cilët janë mrena, edhe të bëjnë një digresion të shkurt, Aleksandar Jablanović nuk ju ka nënshtru kur votës në Kosovë. Ai nuk ka qenë as deputet, ai nuk ju ka nënshtru votës, ai ka qenë minister më i shkurt në histori të qeverisë tonë, dhe si ti nuk e ka nënshtru votës, kjo e bën ato të padinitetshëm. Për të ardhur drejt tek fundi, me qenë se kemi edhe pak kohë, përmendet formimin e partije edhe thashtë kush mund të jetë në kryet listës serbe. Ajo që me qenë se jeni edhe më i afërt, me qenë se jeni këshilltari. Po, nuk ju vëshini se unë edhe hapta, po flasim, besoj që kryetar i listës serbska do të ketë një bashkëdyzim tash të iniciativës qytetare serbska, që është si subjekti i vetëm politik dhe listës serbska, dhe këtu do të kemi dy emra të cilët mund të zgjidhen kryetar, është zoti Branimir Stojanović ose Vladeta Kostić. Këta dy do të jenë përfaqësues të asaj që ka qenë Jablanović deri tash, dhe pasi që ta marrin këta timonin e ati subjekti politik, i cili do të bëhet subjekt politik në Kosovë, do të formohet si parti politike, ju mund të thirrni ata dhe që për shkak të njërë prej tyre mund t'ju tregoj për keqpërdorimet që i ka bërë zoti Jablanović. Megjithatë, ata do të jenë më shumë tani të Kosovës apo të Serbisë, kur dihet që sot vendimi është më në Serbi? Këto çështje do t'i bisedojnë kryeministrat në Bruksel, nuk është e jona me i analizu, por arsye se të gjithë kryetarët e komunave punojnë me logot Republikës Kosovës dhe me të gjitha simbolet që përmendën kryetarët e komunave me shumicë serbe. Dhe kështu do të jetë edhe me asociacionin. Edhe asociacioni i komunave serbe do ta ketë logon e Republikës Kosovës dhe dokumentet do të nënshkruhen me Republikën Kosovës dhe nuk do të ketë kurfar problemi në këtë aspekt. Për çështje tjera se statuti, forma e këtij asociacioni, kjo është çështje e nivelit shumë të lartë të qeveritarëve tonë, kryeministri i Republikës Kosovës dhe kryeministri i qeverisë Serbisë me ndihmë të madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Brukselit. Faleminderit shumë zotë Shehodhi. Faleminderit edhe juve. Kaç kishim për sonte, Naile Kushtrim. Tash linja është për juve. Faleminderit shumë Shkodran.